Përshëndetje zonja dhe zotërinj, ky është edicioni qendror këtu në ekranin e kanalit 7, ndër të tjera do të ndiqni. Nis gjyqi ndaj Ilir Metës, ish presidenti shfaqet i transformuar në kafazin e xhamit dhe përshëndet me dy gishtat lart. Në seancë dhe Monika Kryemadhi. Identifikohen tre autorët e vrasjes së bashkëshortëve Kreshnik e Gentian Mujeci në Balldren të Lezhës, motiv hakmarrja për një krim të ndodhur 10 vjet më parë. Rama mbledh qeverinë dhe grupin parlamentar në fokus anëtarësimi në Bashkimin Evropian, Berisha akuzon kryeministrin se ka bllokuar integrimin e vendit. Shtohen ethet e garës mes konkurrentëve në fermën VIP, një prej tyre mbyll sot përfundimisht rrugëtimin, vota e publikut vendos se kush do të largohet. Do të vijojmë më gjerësisht me lajmet. Ilir Meta është shfaqur këtë të hënë në kafazin e qelqit të Gjykatës së Posaçme ku nisi procesi në themel ndaj tij dhe ish-bashkëshortes Monika Kryemadhi. Ata akuzohen për korrupsion, pastrim parash dhe fshehje të pasurisë. Meta ngriti pretendimet për një proces politik ndaj tij, ndërkohë që kërkesa për transmetimin drejtpërdrejt të seancës u rrëzua. Kam aty lutem. Me këto fjalë ish presidenti Ilir Meta, në dukje i tjetërsuar fizikisht, u përball me togat e zeza të Gjykatës së Posaçme për herë të parë në nisje të procesit ndaj tij në themel, brenda kafazit të qelqtë. Duke bërë shqiponjën dykrenare me duar, ish-kreu i shtetit nuk ngurroi të hedhë akuza ndaj magjistratëve në sallë. E bashkëpandehur me njeriun që ka mbajtur funksionet më të larta politike në vend, është ish-gruaja e tij Monika Kryemadhi, Edhe pse dyshohet për të njëjtat vepra penale, ajo gëzon lirinë, ndërsa këtë të hënë, çifti i dikurshëm politik u bë bashkë kundër prokurorit Sotir Kllapi, që i ka vendosur nën akuzë për korrupsion, pastrim parash dhe fshehje e mosdeklarim të ardhurash me dosjet Cez-Dia, lobingun dhe faturat mjekësore. Jashtë procesit gjyqësor, Kryemadhi u tregua e ashpër, duke e quajtur procesin një përrallë të montuar. Kërkuam nga gjyqtarja që përveç se të kishim gjithë ekspertimin e telefonit, sepse çdo gjë është e ndërtuar si një fabul, pra po themi, për të krijuar një perceptim, për të krijuar një iluzion optik dhe mendimi në aspektin e mesazheve të caktuara telefonike. Seancë paraprake, gjyqtarja kishte vendosur që prokuroria të më pajiste me këtë material, pra me ekspertimin e gjithë telefonit tim, ku bëhet fjalë për gjithë bisedat e mia, jo vetëm mesazhe të selektuara që organi i akuzës ka nxjerrë në akuzë, po për të pasur të gjithë rrjedhojën e mendimit dhe logjikën e mendimit të bashkëbisedimeve të mia. Avokati Kujtim Cakrani u shpreh i irrituar për vendimin e gjykatës që ndaloi transmetimin drejtpërdrejt të seancës gjyqësore, një kërkesë kjo e vazhdueshme nga Ilir Meta. Fakti që kjo gjykatë nuk merr vendim ta japi ta shfaqi gjyqin online, vërteton dhe njëherë që kjo ka frikë nga provat. Jashtë Gjykatës së Posaçme u panë dhjetra mbështetës të Partisë së Lirisë. Ndërkohë, seanca e kësaj të hëne nuk mundi të zhvillohej për shkak të mungesës së Fatime Kryemadhit, po ashtu e pandehur në proces. Policia e Lezhës identifikoi dhe shpalli në kërkim tre autorët e dyshuar të atentatit në Lezhë, ku humbën jetën Kreshnik Mujeci dhe bashkëshortja e tij. Krimi tronditës kishte motiv hakmarrjen për një vrasje të kryer 10 vjet më parë. Tre persona janë shpallur në kërkim nga policia si autorë të dyshuar të ekzekutimit të Kreshnik dhe Gentiana Mujecit pasditen e së dielës në Balldre të Lezhës. Pasi janë këqyrur disa pamje filmike nga vendngjarja, policia ka shpallur në kërkim Renato Mhillaj, 23 vjeç, Florin Mhillaj, 36 vjeç dhe Adriano Mhillaj, 22 vjeç. Hetimet kanë vijuar me këqyrjen dhe administrimin e të gjitha pamjeve filmike mbi itinerarin e lëvizjes së viktimave dhe autorëve, analizimin e çdo prove materiale dhe si rezultat Është identifikuar njëri prej automjeteve të përdorura nga autorët i markës Audi A4. Nga dinamika e ngjarjes rezulton se automjeti i markës Audi ka mbajtur në vëzhgim lëvizjet e shtetasit KM dhe më pas një automjet tjetër i tipit Volkswagen, pa targa. Dyshohet se i ka prerë rrugën makinës ku udhëtonte shtetasi Kreshnik Mujeci, së bashku me bashkëshorten, dhe personat që ishin në automjet kanë qëlluar me breshëri armësh në drejtim të automjetit të tij. Policia ka konfirmuar se shkak i ekzekutimit të çiftit që la pas katër fëmijë është hakmarrja për vrasjen e Genc Mhillajt në vitin 2016. Nga veprimet e mëtejshme hetimore, dyshohet se vrasja ka ndodhur për arsye hakmarrje, për sa i përket autorëve. Pas identifikimit të tyre, nga ana e strukturave policore janë ushtruar kontrolle në disa banesa dhe ambiente të tjera, por nuk është bërë e mundur gjetja e tyre. Tre autorët, djali Genc Mhillajt, Renato, nipi i tij Florini dhe Adriano, një i afërm, dyshohet se organizuan sulmin për të marrë hak ndaj Kreshnik Mujecit, pikërisht për vrasjen e tij të 10 viteve më parë. Kreshnik Mujeci ishte hetuar për ekzekutimin e Genc Mhillajt në Malin e Jushit në Shkodër dhe një vit pas ngjarjes ai dhe vëllai i tij, Lin Mujeci u arrestuan si të dyshuar. Krimi në atë kohë ndodhi pas një konflikti për motive të dobëta. Por në vitin 2018, Gjykata e Shkallës së Parë në Shkodër i shpalli të pafajshëm të dy, ndërsa një vit më pas edhe apeli la në fuqi këtë vendim. Çështja u rikthye për rigjykim nga Gjykata e Lartë në tetor të vitit 2024. Në raportimin e parë në Këshillin e Lartë të Prokurorisë, kreu i SPAK ka deklaruar se është rritur goditja e rasteve të korrupsionit. Sipas Klodian Braos, viti i kaluar ka shënuar një rënie të lehtë të masave të sigurisë me burg. Retorikat politike nuk përbëjnë kërcënim, janë thjesht retorikë. Kështu u shpreh kreu i SPAK Klodian Braho në raportimin e tij të parë vjetor përballë qeverisë së prokurorëve. I pyetur nëse ka ndjerë presion nga politika, nga anëtarja e Këshillit të Lartë të Prokurorisë Arta Mandro, ai u përgjigj. Është shqetësuese në qoftë se kjo retorikë do shënohet me një situatë të ndryshimeve ligjore që mund të cënojnë kompetencat apo pavarësinë e institucionit. Konstatoj që nuk ka ndonjë situatë të tillë. Retorika, edhe pse në ndonjë rast nuk është problematike në mënyrë direkte, por zgjon dhe mund të shërbejë si shkak për të rritur agresivitetin e ndaj SPAK-ut nga krimi i organizuar, sepse krijohet perceptimi që ky institucion është tashmë i pambrojtur dhe sigurisht mund të lindin mendime të tjera nga nga personat e përfshirë në këtë fenomen. Braho konfirmoi se hetimet për korrupsionin janë rritur, ndërsa theksoi se puna e hetuesve është shtrirë te funksionarët vendorë dhe administrativë, prokurorë, gjyqtarë dhe punonjës policie. SPAK ka shënuar një rritje prej rreth 18% të çështjeve të reja për korrupsion nga 186 në 220 dhe rreth 12% nga 189 në 156 të çështjeve të përfunduara krahasuar me një vit më parë. Nga 30 zyrtarë dhe ish-zyrtarë nën hetim gjatë vitit 2025, rreth 50% e tyre, numri 18 janë dërguar në gjykatë me kërkesë për gjykim. Rreth 10 prej tyre janë dënuar me vendim të formës së prerë, duke treguar qëndrueshmëri dhe efektivitet në ndjekjen në nivelet më të larta të administratës publike. Krahasuar me vitin 2024, masa shtrënguese arrest me burg ka pësuar rënie sipas kreut të SPAK. Klodian Braho adresoi edhe një herë sfidën e mungesës së një kornize të qartë ligjore për statusin e magjistratit të posaçëm me mbylljen e mandatit kushtetues. Në takimin mes Grupit Parlamentar Socialist dhe Qeverisë, drejtuesit politikë të qarqeve raportuan me detaje për turnin Punët e Shqipërisë. Po ashtu në fokus ishte dhe procesi i negociatave të anëtarësimit në Bashkimin Europian. Kryeministri Edi Rama e nisi javën me një mbledhje të zgjeruar me grupin e deputetëve të Partisë Socialiste si dhe kabinetin qeveritar. Takimi i zhvilluar në Pallatin e Brigadave kishte në fokus turin Punët për Shqipërinë, si dhe procesin e integrimit. Për rreth 2 orë, drejtuesit e qarqeve raportuan mbi çështjet dhe problematikat e dhëna nga qytetarët në zonat e tyre përkatëse, si dhe për diskutimet që kanë patur me mbështetësit e Partisë Socialiste. Më tej, mbledhja u fokusua tek procesi i integrimit. Kryenegociatorja Majlinda Dhuka së bashku me ministrin e Jashtëm Ferit Hoxha dhanë detaje sa i përket ecurisë së negociatave të anëtarësimit në Union. Porosia kryesore ishte miratimi i ligjeve që janë në përputhje me legjislacionin e Bashkimit Evropian. Gjithashtu gjatë mbledhjes, u raportua dhe mbi detyrat e lëna nga mbledhja e mëparshme dhe ecurinë e zbatimit të tyre. Deputetët trajtuan dhe organizimin e aktiviteteve në kuadër të Majit të Europës, si dhe përgatitjet për 35 vjetorin e themelimit të Partisë Socialiste, duke theksuar rëndësinë e këtyre momenteve për jetën politike dhe institucionale të vendit. Kryeministri Edi Rama ishte i fundit që mbajti fjalën, e cila zgjati rreth një orë. Mbledhjet e zgjeruara mes grupit parlamentar dhe qeverisë tashmë po zhvillohen rregullisht çdo muaj dhe ato shqyrtojnë progresin e shënuar në nisma të ndryshme të mazhorancës, e veçanërisht ecurinë e integrimit europian. Lideri i opozitës Sali Berisha deklaroi se Edi Rama është pengesa kryesore për integrimin e vendit në Bashkimin Europian. Kryetari i Partisë Demokratike hodhi poshtë akuzat e kryeministrit, sipas të cilit opozita lobon kundër anëtarësimit të Shqipërisë në Union. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha akuzoi kryeministrin Edi Rama se po dëmton procesin e anëtarësimit të vendit në Bashkimin Evropian, pas një takimi me Christian Fornek, këshilltar për politikën e jashtme pranë grupit parlamentar të CDU-CSU në Bundestagun gjerman, Berisha përsëriti bindjen se procesi i integrimit në BE duhet të jetë një proces i bazuar në meritë. Duhet të jetë një proces i bazuar në meritë, çka ekzistojnë të gjitha mundësitë, por jo me Edi Ramën. Edi Rama është garant i dhe udhëheqës kryesor i klaneve të drogës në Shqipëri. Kryetari i PD-së Berisha iu kundërpërgjigj edhe kryeministrit Edi Rama dhe deklaratave të tij se opozita po dëmton imazhin e vendit. Nacionalizmi i mafies është është strofulla e mafiozëve dhe s'ka asgjë të përbashkët me interesat patriotike atdhetare të qytetarëve. Sipas tyre, ne duhet të vazhdojmë të kryesojmë, të jemi vendi i parë në eksportin e kanabisit, të jemi vendi kryesor në transportin e kokainës nga Amerika Latine në Europë dhe këto duhet t'i fshehim, këto nuk duhet t'i themi, në kohë kur këto ne i mësojmë nga bota, janë të gjitha agjencitë e huaja. Berisha sqaroi gazetarët se me këshilltarin e grupit parlamentar të CDU-CSU bisedoi për problemin e standardeve zgjedhore në Shqipëri, si dhe e njohu atë me kërkesën e opozitës për krijimin e një qeverie teknike që të çojë vendin drejt zgjedhjeve të reja. Gjykata e Posaçme i rrëzon kërkesën kryebashkiakut Erion Veliaj që seanca gjyqësore ndaj tij të transmetohet drejtpërdrejt. Prokurori i çështjes Altin Dumani shprehu qëndrimin pro pjesërisht. Ne si organ akuze s'e kemi problem, por mund të shqetësojë procesin, çështjen penale ku ka dëshmitarë, aq më tepër bashkëpunëtorë drejtësie nuk lejohet transmetimi live. Nuk ndodh kjo as në rajon, as në Europë, as në gjyqet federale në SHBA. Mund të lejohen kamerat për disa pamje filmike, por dëshmitarët dhe bashkëpunëtorët nuk mund të ekspozohet, tha Dumani. Avokati i Veliajt, Plarent Ndreca, kërkoi skanimin e fashikujve hetimorë dhe që kryebashkiaku mos të mbahet në kafaz gjatë gjykimit. Ndërsa Ols Dado, prokurori tjetër i dosjes, lidhur me kërkesën e avokatëve që Veliaj mos të mbahet në kafaz, tha, Nuk besojmë se përbën problem, s'është kafaz, por një xham, ka edhe një të çarë aty që mund të komunikohet. Kushtet e gjykatës së posaçme Janë shumë të mira si hotel me pesë yje. Për këtë deklaratë, atij iu tërhoq vëmendja nga gjykata. Boga dhe Thethi do të jenë sërish në sitën e IKMT, që ka zbritur këtë të hënë në dy zona turistike për prishje ndërtimesh pa leje. Aksioni prek ndërtime të bëra kohët e fundit, ku sipas IKMT janë në total pesë objekte në të dy fshatrat. Megjithatë, lista mund të zgjerohet pasi paralelisht po kryhet një verifikim i plotë i territorit. Kjo pasi shtëpitë alpine për pritjen e turistëve janë shtuar ndjeshëm në këtë zonë. Aksioni po përsëritet ngjashëm me atë të një viti të mëparë ku ndërmorën në mes të sezonit turistik që u kundërshtua me forcë nga banorët dhe pronarët e bujtinave. Një aksion i ngjashëm parashikohet të ndërmerret edhe në lumin e Shalës dhe Koman. Kosova ndodhet një hap larg zgjedhjeve të parakohshme, afati kushtetues për zgjedhjen e kreut të ri të shtetit skadon nesër dhe partitë ende nuk kanë gjetur dakordësinë për emrin e presidentit. Këtë të martë përfundon afati kushtetues për zgjedhjen e presidentit të ri të Kosovës, ndërkohë që partitë politike nuk kanë gjetur një zgjidhje për emrin që do të siguronte pjesëmarrjen e së paku 80 deputetëve në procesin e votimit për kreun e ri të shtetit. Lëvizja Vetëvendosje u ka bërë ofertë dy subjekteve kryesore në opozitë, Partisë Demokratike dhe Lidhjes Demokratike, që të ofrojnë tre propozime për president. PDK-ja ka refuzuar ofertën, ndërsa LDK-ja ka propozuar ish-presidenten Vjosa Osmani në këmbim të 66 votave për zgjedhjen e saj në raundin e parë. I pyetur për këtë propozim, kryeministri Kurti ka refuzuar të japë opinionin e tij. Ndërkohë së fundmi, kryetarja e Parlamentit, njëherësh ushtruesja e detyrës së presidentes, Albulena Haxhiu ka paralajmëruar se mund të ketë një seancë për presidentin. Kur Haxhiu u pyet nëse kjo seancë mund të zhvillohet sot, ajo u përgjigj shkurt. Natyrisht që sot. Më 28 prill përfundon afati që Gjykata Kushtetuese ka caktuar për të zgjedhur presidentin, në të kundërt dështimi i këtij procesi sjell zgjedhje të reja brenda 45 ditëve. Një muaj nga nisja e spektaklit më të ndjekur në fermën e vipave, ethet e garës janë bërë më të forta. Sot në mbrëmje do të mësohet se kush do të mbyllë përfundimisht rrugëtimin. Publiku ka në dorë fatin e dy konkurrentëve që janë në televotim. Ka kaluar plot një muaj nga momenti kur yjet e njohur të ekranit nisën bashkëjetesën në fermë, në një format që prej ditës së parë ka sjellë emocione, tensione dhe surpriza të shumta për publikun. Sot, pas 4 javësh, konkurrentët ndodhen në një pikë kthese të lojës, ku gara, strategjitë dhe emocionet janë më të forta se kurrë. Çdo veprim, fjalë apo vendim mund të ndikojë në fatin e tyre brenda fermës. Reality show që transmetohet 24 orë në 7 ditë të javës ka sjellë situata që kanë lëkundur raportet mes vipave dhe kanë zbuluar më shumë për karakteret e tyre të vërteta. Sfida e së premtes mes Mozës, DJ Bujakës dhe Ervinit ka sjellë jo pak tension gjatë kësaj fundjave. Konkurrentët tashmë janë fokusuar në qëllimin final, fitimin e çmimit të madh. Por gara nuk i ka penguar aspak që të shijojnë çdo ditë të qëndrimit të tyre në fermë. Ferma VIP ka ofruar jo vetëm argëtim, por edhe reflektim mbi jetën pa teknologji, me punët e përditshme fizike dhe në kushte larg komoditetit. Publiku do të votojë sërish për fermerin që do të ndërpresë garën. Një televotim ky i hapur prej së premtes mes DJ Bujakës dhe Ervinit, ku sonte njëri prej tyre largohet për gjithmonë. Të gjitha zhvillimet e fundit do të marrin vëmendje në spektaklin e sotëm, që nis live në orën 21 në ekranin e Vision Plus, në dy kanale të dedikuara Ferma VIP 1 dhe Ferma VIP 2, si dhe në live stream në YouTube. Islam Dudaev dhe Abakarov i dhanë Shqipërisë dy medalje argjendi në Kampionatin Europian të Mundjes zhvilluar në Tiranë. Rezultate shumë të mira të kuqezinjve konfirmojnë momentin e mirë të këtij sporti për Shqipërinë në arenën ndërkombëtare. Shqipëria si organizatore e Kampionatit Europian të Mundjes e mbylli këtë aktivitet të rëndësishëm me dy medalje argjendi. Rezultatet shumë të mira për kuqezinjtë erdhën nga Abakarov dhe Dudaev. Ky i fundit ishte i pari që siguroi medaljen e argjendtë. Në peshën deri në 65 kilogramë ai zhvilloi një turne të shkëlqyer, duke u ndalur vetëm në finale nga rusi Bashir Magamadov. Dy vite më parë Dudaev ishte shpallur kampion Europe, ndërsa këtë herë nuk arriti ta mbajë statusin e kampionit, ndonëse edhe vendi i dytë mund të konsiderohet një rezultat shumë i mirë. Më pas, në ditët e fundit të Kampionatit Europian ishte radha e Zelimkhan Abakarov të ngjitej në podium. Ai garoi në peshën deri në 61 kilogramë dhe përtej disfatës në finale 4-0 nga Zavur Aguev, në përgjithësi rrugëtimi drejt finales edhe për të ishte shumë i mirë. Shqipërisë në sajë të paraqitjeve të Dudaev dhe Abakarov i shtohen të tjera medalje ndërkombëtare në nivel Europe dhe botërori, duke mos harruar që nuk garoi në këtë turne për shkak dëmtimi një tjetër mundës me pretendime të mëdha, si Chermen Valiev. Në përgjithësi, suksesi më i madh ishte në fakt organizimi perfekt nga Federata e Mundjes e këtij aktiviteti në kryeqytet. Kjo është gjithçka e përgatitur edhe për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë mirupafshim.